Parashevi Simaku lë pa fjalë Blendi Fevziu, "Nuk jam dashuruar kurrë në jetë." Rikthimi i të madhes Parashevi Simaku ishte për javë të tëra kryefjalë e mediave në Shqipëri, por jo vetëm. Jeta e saj e re është komentuar gjerë e gjatë, e ndërkohë që të gjithë për më shumë se një muaj ishin sy e vesh nga këngëtarja shqiptare, ku gjithçka që ajo bënte kthehej në një lajm. Mbrëmjen e djeshme, në një intervistë me Blendi Fevziun, këngëtarja ka zbuluar se ajo nuk ka dashuruar kurrë në jetë. "Nuk jam dashuruar kurrë. Asnjëherë, por kam patur fatin të duhem shumë", është shprehur Parashevia.